të njëjtat vështirësi ndoshta edhe më shumë. Prekohësh, ne kemi ngritur një marrëdhënie të ndërsjellë, PEK i Kosovës dhe KESH i Republikës Shqipërisë, të dy korporatet elektroenergjetike bashkëpunojnë bursisht dhe nuk është hera e parë që i gjenden njëri tjetrit. E kemi bërë këtë gjatë festave të fundvitit në nga krau jon, pra nga krau i Shqipërisë, e ka bërë KEKU sa herë ka pasur surpluse, pra kur ka pasur prodhim më tepër nga ç'duhet, sidomos në profilet gjatë natës, sepse gjatë ditës për Kosovën ka qenë gjithmonë e vështirë që të na mbështesë, gati e pamundur, por gjatë natës ata kanë depozituar tek ne energji, kështu që ne me radhën tonë në këtë ditë vështire, kur është deklaruar edhe një kufizim disa orësh, 2 orë që ose nuk gabohen, pa dyshim thirrjes së KEK për ndihmë, ne jemi treguar të gatshëm. Sa do të gjasë kjo ndihmë? Deri kur Kosova mund të llogarisë ndihmën e Shqipërisë, me që kemi parasysh që janë duke ardhur muajt e ftohtë dhe mund të pallafaqohet edhe Shqipëria me një krizë të mundshme energjetike? Që të dyja palët shkëmbejmë dhe depozitojmë energji, pasi energjia si shtam është mallë shumë kushtueshëm. Gjatë ditës sotme, bursa të cilës ne i referohemi në rajonin ton, pra Hupeksi, ka arritur në 500 euro megavatori, ndërkohë që bashkë me fitë transmetimit, pra dhe gjithë fitë operacionale, shkon diku tek 600 euro. Tani t'ju shpjegoj se si do të funksionoj historia e këti depozitimi që Shqipëria bën, ose këtimit që në bëjmë her pas herë. Duhet kuptuar që ne një sasi të prodhimit e kemi vendas nga hidrocentralet, pjesën tjetër e marim në treg me çmimet që tregtohen në këto momente, dhe sigurisht kapacitetet tona për të ndihmuar Kosovën variojnë në bazë të kapaciteteve që kërkon tregu shqiptar. Për shembull, po e jap si një shembull. Në varësi të kohës, të motit, të temperaturave, ashtu lëvizet e kërkesa e tregut. Për shembull, dje në 14 gusht, duke qenë se ishte një ditë pak a shumë e freskët në të gjithë Republikën e Shqipërisë, kërkesa e tregut shqiptar ka qenë në 15.600 megavatorë gjatë ditës. Në 13 gusht ka qenë 17.800, në 12 gusht 18.100, në 11 gusht 18.550 dhe në 10 gusht që ka qenë një ditë e nxehtë, kemi pasur një kërkes në pik 19.500. Kështu që në varsin të ditve, në varsin të kërkesës së tregut shqiptar, pasi duhet atë themi këtë, siguria energjetike është shumë e rëndësishme për ne dhe është diçka të cilën nuk e lëm për asnjë moment pas dore. Pra pasi KESH siguron të gjithë shërbimin, ashtu si që ka edhe detyrë funksionale, pa tjetër me surpluset që të kryohen, një ditë më shumë dhe një ditë më pak, të gjitha ato ne ja kalojmë KEKU-t Kosovës për të ndihmuar sa më shumë e mundur. Por si që u thash, pavarësisht se ne kemi marrë nga KEKU-i Kosovës vetëm gjatë orëve të natës, pra orëve kur nuk ka kërkes në Kosovë, ne do t'ja kthejmë këtë energji si pas mundësive tona, është diçka që e tojë, por që nuk mund të them sot se sa do jetë kjo sasi, pasi si që ta varë nga kërkesa e tregu shqiptar, do t'ja kthejmë nga ora 8 mëngjesit deri në orën 11 të darkës, që quhet ora më e rëndësishme nga ajo që është. Por e theksoj edhe një herë, duke përmbushur fillimisht të gjithë kërkesën e tregut ton, pasi dua jam shumë e sigurt që plan Kosovën e ndjekin edhe shqiptarët e Shqipërisë dhe nuk do desha që të krijohesh të panik duke thënë por ne kemi vetë probleme. Në ditë vështira, Shqipëria është aty për mbështetje Kosovën, do të bënte edhe Kosova me ne pa asnjë lloj dyshimi. Kështu që ne do bëjmë më të mirën për vëllezërit tan, por sigurisht duke u përgjigjur edhe konsumatorit shqiptar. Në rastin më të mirë, Shqipëria sa mund t'i dhurojë